Qindra punonjës të grupit shqiptare ka ndërprerë punën sot për të protestuar për kushtet e punës dhe degradimin e transportit të madrave dhe udhëtarve. Të mbledhur tek ura i Dajlanit, punonjësit për afro një orë kanë bllokuar hyrjen dhe daljen e automjeteve dhe kamionëve në portin e Durrësit. Kjo ka shkaktuar edhe trafik të rënduar poshtë urës Dajlanit, si dhe në hyrjen e portit detar. Kreu i sindikatës e grudhave shqiptare Hosman Meta tha se punëtorët kanë 4 muaj që nuk u paguajnë sigurime shoqërore, ndërsa pagat i marrin me vonesë. Kanë 4 muaj që nuk paguajnë siguracionet. Nuk mojnë rrogët sipas datës së ktum. Kërkohet me po përsëri reformë në grudhat shqiptare, që ne nuk jemi as pak dakord që të bëhet reformë në grudhë. E grudha ka pagat më të ulta sot për sot. Në protestën e tyre, sindikalistët kanë bërë me dije se grudhët shqiptarë janë bllokuar të gjitha burimet ekonomike nga koncesionarët. Ata thanë se pengimi i hyrjes së trenave në port po çon drejt falimentimin e transportit të madhrave, duke favorizuar transportin e madhrave me anë të automjeteve. Ne nuk hyn në portin e Durrësit. Është marrë me koncesion nga gjermanët, a nuk e dim se nga kush, dhe nuk na lejojnë që ne të futemi me tren të marrim madhrat të transportojmë. Duke parë gjëja më e thjeshtë, dhe ja ku e keni duke parë tani, aty është treni që pret për të ngarkuar me mall. Vin me maune nga porti dhe i fut atje. Domethënë është një gjë skandaloze. Nuk e kuptoj për çfarë bëhet. Ne zotëri duam punë, domethënë ne nuk marrim dot punën. Ne nuk na fusim për të punuar. Sindikalistët dhe punëtorët kanë kërkuar vëmendjen e qeverisë për problemet e tyre, por kjo protestë është cilësuar e paligjshme nga ana e policisë, e cila ka shoqëruar në komisariat 12 sindikalistë, mes tyre edhe organizatorët e protestës.